do bëhet takimi për të cilën qendrori qytetit, si takim që nga më të ndenjë, të shërë 200 mjetët të shqipojnë. Në të një të kopë parë shqipojnë dhe një rehabilitimi gjithë të qeshtet kërësorë që në të një qytetin e Beradit. Kjo në fakt është një nga kërkesat kërësorë që në asin në operatur. Pra tere kur për të kjo projekt ishte një atuar në parë si tonë. Edhe unë pa da thonë që se mos të bëjnë një parkim, po jo të bëjnë në vonë e tjerë tjerë, po pak të kishë që gjemë e mirë që po të bëjnë. Në me karim dy objektiva të esorë që kjo është pjesë një i kemi aty një të një të kishëmi duke dhe plotësuar një puzzle në qitatë, se me ndërrujë është një parkim, se parkim në rëndë në gradë. Unë kala për e shqipojë dhe aksesi garantuar në përmetin partimi. Po ashtu në lagjë në e Dulicës, ku bashkëve me dhe një banjë zbëtërojë, po ashtu këtë aksesi. Dhe këtu është pisa që mbrojë dhe këtë fizisht në kërë një aureol të qdo, qytetit, që në vetë në shqipë që sushëm, dhe pa tjetë dhe staj ruën dhe gjithë pisë në tradicionale. Edhe ideja e mbjeles përme e shumë burë. Dhe që kjo është nga gjërat që në fakt edhe banorët e Berate kanë kërkuar dhe kohës tjeti tjetë në jetishtë. Kjo apsirë ka që madhe dhe tut dhe rritu. Po, një pjesë gjithë bërimit që ndrojë është edhe e lëbisën në pasë të kitë. Edhe i duhet gjithë se nuk u gjithë të akoma, se nuk u duhet normal të mamë në pjesën e tyre ijeve e përreth, që të kryohë diqka. Agencinë e vjetër, sheshe agencisë këtë mënë e banë të përshorë. Jo, po shkrasë për të to. I e zhufit që të kenë më shumë jetë, më shumë... Dhe gjeja tjetër që është kërëshuaj shumë e rëndësishme në parkimin, është do ketë akses në dy krahë. Edhe në qofë si e në rrugën, le themi në krahën e Lunit, parkimi ka akses, edhe në qofë si e në krahën, le themi të agencisë, për sëri parkimi ka akses, yrje dali në dy krahët edhe. Është për e 8 figurë eshin me shumë kujdes të gjitha janë në inventar. Kam inventar. Janë në inventar. Të gjitha plakat do vendosen. Janë gjitha në inventar. Dorë bishim po për gjithë. Edhe kjo është formula e re për një zhvillim me po, partneritet publik. Bashkia me fondin. Po. Edhe menaxhimi mënyra më e mirë menaxhimi të ardhurave dhe këtu edhe investimi të themi vend në vetë vetën, pasta i kalon bashkisë komplet. Unë që i rastin një ose që të një drejtori, në të të bashkëninë që në pasë në të vëzhënë në gjëtyre dhe të vinë të kundë dhe të një njerë zakonësëm, që të një dalë i të gjështë. Edhe kjo struktura e re e të në të mundë dhe shkërë vevër, e ri konceptohet në funksion të një të kaj. Dhe shumë e vleshme që të kryohet një të të tëllerie në pesyre të duke në mënyrë që kryohet gravitet për gjithë të hapsirë do jetë një pikë referimi për turistët dhe do kryoj, si dhe mos mbas viteve në kohë të mirë, do kryoj një marrëdhënie me gjithë të hapsirë publike këtu fantastike. Në fakt ne u goditëm nga pandemia, por ajo çfarë na qelloi rasti edhe për mirë le të themi, është ne po studzojmë këtë sezon deri diku të vasë për të bërë gjithë këtë. Demo, këto këtu duhen gjallëruar. Këto duhen konceptuar mirë. Të bëhen mundësi për shërbim këtu. Që njerëzit të shfrytëzojnë. Si që janë do t'ja të ndoare e shtetit që janë pa fund, janë shtatë fishin i kësaj, por ama janë të gjitha të shfrytëzushme, ule njerëzit t'in kafe, majnë shërbime, se është tipike për vëndë turistike. U të shukje flukse dhe turistve, të jo është një zonë të keshje në parë shfatima, dhe të jo është përstaj me kaj shumë aktivitet që kjo duhet mbush në aktivitet. Gjithë këtë koridor. Nuk duhet të hequr të, kjo duhet mbush në aktivitet. Kjo dhe faktë që në koridin e damë në bërgjore, që në një në bërgjore të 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 të
Po pra po, e di? Nuk kjo. Deri tek gjitha të rruga e kalon. Faktikisht kjo gjira e shton deri në fund atë. Eksakt. Dhe gjëja që më reagoja mua, besoj që nuk e ka haruar, restaurimi ose prekja me prekja unifikuese këtyre fasadave, edhe atyre trejave që nuk do prishe, se s'kanë si prishe, po e qëmë dhe me njën e bardë beratë që është karakteristikë, po aty duhet ketë vetëm gurë, edhe njën e bardë, edhe qatirë. Duhet ketë nga do lajle lullet. Kështë ishe shumë dhe me thëmë, se që në të një dalinë e vjetër që të kështë në vjetër shesh, edhe simboli bashkëpërës të parë që në kemi që këtë beratë. Dhe në dy ndulli është vë bëmë, në që do marrë një vlerë të jashtë. Beta, përshë shkërë dhe vete? Gjithë kjo, këtë do arkadat. Dhe ku parë së konë të kërë të në fustej, në? Dhe në 6 muaj është të gjithë të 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 Gjërkuj gjiradori në qërkuj. Kjo në praktikisht një arikrim bë mërë dhe të sheshën. Nishën makina, nishën bërë. Dhe kjo farmikirës në konceptuar e lidhë në këtë. Në trebuarit e rrugat bërë njështë. Trebuarit e rrugat bërë njështë dhe që nga gjania për kisha të shkohet gjurish kërkuj.